Vendet e Ballkanit po të rriqin gjithnjë më shumë vëmendjen e turistëve ndërkombëtar për historinë e tyre të pasur, kulturat e ndryshme dhe peizazhet natyrore që ofron rajoni. Sipas revistës amerikane të udhëtimeve Yardbarker, Ballkani përfaqëson një nga thesaret më të veçanta të Evropës dhe përfshin një sër destinacionesh që kombinojnë trashëgimin historike me natyrën dhe traditat lokale. Në një listë me 20 destinacione të rekomanduara për të vizituar, revista përfshin disa nga vendet më të njohura turistike të rajonit, duke theksuar dhe disa qytete dhe zona në Shqipëri, që po fitojnë gjithnjë më shumë popularitet mes vizitorëve të huaj. Mes tyre përmendet Tirana, e cila përshkruhet si një nga kryeqytetet më të veçanta të Ballkanit. Arkitektura e qytetit ndërthur ndikime të periudhave të ndryshme historike, nga epoka osmane deri tek periudha komuniste dhe ndërtimet moderne. Lagja e Bllokut, dikur zonë e rezervuar për elitën komuniste, sot është një nga qendrat më të gjalla të jetës urbane me bare, restorante dhe ambiente argëtimi. Parku i Madh i Tiranës, me muzetë e shumta, ofron gjithashtu hapësira për relaksim dhe njohje me historinë e qytetit. Një tjetër destinacion i veçantë është Saranda, e konsideruar si kryeqyteti jo zyrtar i Rivierës shqiptare. Qyteti bregdetar njihet për ujërat e kristalta të detit dhe për atmosferën turistike gjatë sezonit veror. Shëtitja buzdetit e restorantet me prodhime deti dhe mundësitë për aktivitete si zhytja apo udhëtimet me varke bëjnë Sarandën një nga destinacionet më të kërkuara në jug të Shqipërisë. Lista përfshin dhe qytetin historik të Beratit, i njohur për arkitekturën karakteristike dhe shtëpi tradicionale të bardha të periudhës osmane. Qyteti është pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s dhe ofron monumente të rëndësishme si Kalaja e Beratit, kishat bizantine dhe xhamit historike. Shëtitjet në rrugicat e ngushta dhe në zonën historike krijojnë një përvojë autentike për vizitorët. Ndër destinacionet natyrore më të veçanta në rajon, përmendet dhe liçeni i Horit, një nga liçenet më të vjetër dhe më të bukur në Evropë, i ndarë mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Me ujërat e qeta dhe qytetet historike përreth, liçeni ofron mundësi për aktivitete turistike, nga noti dhe udhëtimet me vark, deri tek eksplorimi i trashëgimisë kulturore të zonës. Sipas Yardbarker, kombinimi i historisë, natyrës dhe mikpritjes e bën Ballkanin një destinacion gjithnjë më të rëndësishëm për turistët që kërkojnë eksperiencë autentike në Evropë.